Sërish përshëndetje nxënësve të klasës 11, jemi në lëndën e gjuhës shqipe. Shpresoj të mos jeni të lodhur nga orët dhe lëndët e tjera që keni zhvilluar. Tema që do të kemi sot është sërish një temë që ka të bëjë me përdorimin e sakt gramatikor të gjuhës, për emrat vetvetor, për emrat doftor, sipas kuptimit dhe çfarë funksioni kanë ato në fjali, si dhe çfarë kategorisht gramatikore ka secili. Megjithëse nuk e kemi shnuar këtu, do të shikojmë edhe diçka në lidhje me drejtshkrimin dhe përdorimin sakt të këtyre përemrave në jetën e përditshme. Teksti që kemi marrë për ilustrim ka të bëjë me historinë e gjuhës shqipe dhe konkretisht se si ka fillesat gjuha shqipe, jo vetëm në të folur, por edhe në të shkruar. Është një fragment i montuar i cili ka disa pjesë nga një shkrim i profesorit Njozi Kazazit, që është në departamentin e gjuhës në Universitetin e Shkodrës. Shqiptarët, ky popull i lashtë, shekuj me radhë u gjendën në trysninë e luftrave, po kjo nuk i pengoi të krijonin një traditë në arsim. Proceset historike në mesjetë lanë gjurmë në arsimin shqiptar. Në këtë kohë në vend njëheshin si institucione arsimore vetëm shkollat e huaja. Gjatë mesjetës, kur shkollat ishin të ralla, njerëzit vetë krijuan sisteme, mjete didaktike edukative për të mësuar gjuhën. Gjëzat, fjalët e urta, prallat, që përfaqësojnë një sintezë të mendimit pedagogjik shqiptar të kohës, zgjeronin horizontin, kështu që këto mjete merrnin funksion edukativ. Më shumë rëndësi në zhvillimin e kulturës shqiptare është zhvillimi i letërsisë didaktike pedagogjike. Me këtë synim krijuan një sër autorësh nga humanistët e duke vazhduar me Buzukun, Budin, Bardhin, Bogdanin e tjerë. Kjo letërsi përshkrohet nga një frymë didaktike e pedagogjike. Vënderi zë Buzuku me veprën me shari. Rëndësia e kësaj vepre është se përbën të parin libër të plotë të shqipes të shkruar në mesjet. Mendohet se ajo veprë t'i e qëtu për diku në trevën e Shkodrës. Po ta vini re, me të zez, kemi theksuar për emra dëftor në tekst, ky kjo, se nuk janë të panjohur për juve, ky kjo, ajo, këtë, e me radhë si dhe një për emër vetvetor vetë. Ne do të fillojmë me përemrin vetvetor. Në fakt dy janë përemrat vetvetor, vetja dhe vetvetja, i cili ka duke qenë se ka strukturë emërore, lakohet një lloj si emrat e gjinisë femërore, por në trajtën e shyë. Çfarë funksioni shkruan një përemër vetvetor? Meqense lakohet dhe sillet si një emër i rast i gjinisë femërore, mund të jetë gjymtyrë emërore e kallëzuesit emëror, nuk isha vetvetja. Mund të jetë kundrenori i drejtë, nuk e ndjeu veten mirë, ose kundrenori i drejtë pa parafjalë, nuk ia fal të kujt vetes. Nga ana drejtshkrimore, gabimet që mund të bëhen ndonjëherë janë në futjen e bashktingëllores h gjatë shqiptimit dhe të shkruarit. Pra, forma që është e sakt për përemrat vetvetor është vetja dhe jo vehtja, vetvete dhe jo vetëvetet, mos shtohet as zanoria as mbështetëse në trup të fjalës, i vetvetishëm dhe jo i vetëve ishëm. Kalojmë tek përemri dëftor. Çfarë tregon përemri dëftor? Tregon frymor ose send për cilin flasim duke treguar nëse e kemi afër nesh si folës apo larg nesh. Përemrat dëftor janë këto. Ky, kjo, këta, këto, ai, ajo, ata, ato, i këtill, i atill. Ai, ajo, ata, ato ne i gjejmë dhe si përemra vetor. Prandaj duhet kemi parasysh disa rregulla në të cilat duhet dallojmë nëse është përemër vetor ose jo. Së pari, përemra vetor janë kur zvendësojnë një emër ose grup emëror të përmendur më parë dhe nëse dalin dhe në formë të shkurtuar. Kur bën përemrin vetor, tham që me atë ose me të. Kur ai funksionon si përemër dëftor, ai, ajo, ata, ato nuk mund dalin në formë të shkurtuar pazanore nestore. A. Shikojmë se cilat janë rastet kur këto përemra përdoren si përemra dëftor. E para kur përemri ai, ajo, ata, ato shoqëron një emër, ai djalë, në këtë rast e kemi të përdorur si përemër dëftor. Kur shoqëron një ndajfolje, ai atje, ajo atje, ata atje. Kur ndiqet nga një pjesë në renditur përcaktore, ai që solli librat, ajo që solli lulet, ata që sollën nxënësit e më radh. Përemrat dëftor janë edhe nëse zëvendësohen me një ekuivalente për afër ose për larg. Duhet kujtoj që ky, kjo, këta, këto përdoren kryesisht për afër. Ai, ajo, ata, ato përdoren si përemra dëftor për larg. Ja këtu kemi zvendësimin, cilën janë ata që është përdorur për larg me një ekuivalente, cilët janë këta që përdoret për afër. Çfarë funksionesh kanë përemrat dëftor? Kryesisht i gjejmë në funksionin e kryefjalës, kjo është një ngjarje e rëndësishme.
kundrinori drejt askush nuk duhet ta shkatëroj atë që ka krijuar natyra, kundrinori drejt këtij i thon mali dhe deti bashk, si gjymtyrë emërore kallëzuesit emëror ne jemi ata që fituam çmimin, përcaktuar me përshtatje, a bisedove me atë djalin, kuptohet që kur duhet jetë përcaktuar me përshtatje, patjetër janë që kanë gjini dhe numër, gjithë llojet e përcaktorëve. Ose si përcaktor kallëzuesor nuk e kishte të tillë mendjen ai. Djali kishte mbetur, po ai. Kategoritë gramatikore të emrave dëftor janë që kanë gjini, ky, kjo, për gjinin për afër dhe për gjinin maskullore femërore. Ata ato maskullore femërore për larg, i këtill e këtill maskullore femërore. I atill e atill janë të dy për larg maskullore femërore. Ka numër, ky, këta, kjo, këto. Ka rasën, ky, këtë, ajo, atë, i atill, të atill e tjerë. Ndalojmë çik të për emrat dëftor, i këtill e atill. Kujtojmë që duke pasur njën për para dhe mënyra se si përshtaten me gjymtyrët e tjera të fjalisë, sidomos pra një emri, ato sillen simbi emra, që do të thotë, jo vetëm janë përcaktuar me përshtatje, po kur shoqërojnë emrin, keni parasysh, dhe e përforcojnë kuptimisht një cilësi të tij, marrin dhe një vlerë stilistikore, një vlerë shprese brenda fjalisë. Ndërsa të pashoqëruar me emra, kryesisht duhet kujtojmë që këto janë në rasën emrore, janë në trajtën e një emërzimi. Faleminderit që më ndoqët, shihemi orën e ardhshme.